Antari i Komisionit Parlamentar të Bujqësisë nga radhët e vetëvendosjes Sali Zyba kërkoi që të raportohet nga Ministria e Bujqësisë, siç tha për skandalet në këtë ministri. Zyba theksoi se nuk mund të flitet sot në këtë komision për projektligjin e pijeve alkoolike, pa folur për milionat e keshpërdorura në Ministri të Bujqësisë. Kam disa operasë për skandale, nuk ka qenë një, janë disa. Nëse ne flasmi për skandalin me grande, ku është skandali për veturat? Dhe më thonë, nuk mund i agjensur me në raportu për veturat. Unë nuk mui, nëse nuk ka shtyrje, unë nuk e shohë mundësinë dhe kontributin të më në këtë mledhje. Nuk ka dashaketësi këtu, ka mirë kuptim për, me kushtin, sepse kjo është problem politik. Jem përfasus politik, nuk mui me këtë teknike, a ka numër telefoni, a s'ka. E përsëris, nuk mui me vazhdu nëse nuk ka. Nuk okay. Po qëllimi me damtu, po qëllimi me ngrit shqetësimin që e kom pas, mbledhjen e kaluar që e kam edhe sot. Po bëhet pyetje për milionat. Edhe deputetja e LDK-s Besa Gaxheri tha se është e papranueshme që nuk ka raportim të Ministrisë së Bujqësisë për këtë çështje. Ne kemi dy tri mbledhje që kërkojmë me na ardh dikush jo dikush. Po ministri tu e pas parasysh që ministri është problematika e tij, edhe pa u zhgarku ka qenë jo i gatshëm me na raportu korrekt, por unë nuk e arsytoj në këtë radhë as qeverinë dhe as dikasterin me zavendës ministrat, që janë shumë aty nuk e di sa janë, që nuk është në gjendje një më ardhë në një rezultat në raportu. Kryetari i këtij komisioni Muharrem Nita i tha se ka bërë që është e mundur për t'i sjellë drejtuesit e kësaj ministrie për të raportuar. Unë nuk e kam instrumentin, as mekanizmin që e detyroj as një prej ministrave me dhunë, me ardhë, me raportu në komision, as të zëvëndës ministrave. Zotimi im ka qenë që unë do t'i shkryj letër sot krye ministrit Kosovës dhe do të kërkoj për ti që ta autorizoj një njeri që do të raportoj në komision. Pas këti debati, deputeti Zyba kërkoj që kjo mbledhje të shtyhet derisa të raportohet nga zyrtarë të Ministrisë së Bujqësisë, por nuk e mori për krahin antarëve të tjerë. Për këtë arsye, Zyba e lëshoi mbledhjen. Marr 4 raportet, 4 komisioneve që...